Partia opozitare vëmërot dëpëmëne e cila dhe rime tani këmbë ngulte se nuk do t'i vëntonte në asë një loj mënyre e ndryshimet kushtetuese, ka ndëru mendje. Pasit është tunën, lideri partijës Kristian Mickoski i tha po ndryshimeve kushtetuese si pas modelit kroat, model të cilin disa herë kanë përmendur edhe përfatsuesit e shumicës të djelen zë si e vëmëros Maria Miteva në emër të parti si dërgoj ofert publike qeveris që kur të ndryshojt kushtetuta të zbatojt në tërsi modeli kroat për saj përket prambullës. Republika Hrvatska e Kroatis është shtetë antari bëhes, kështu që ndryshimi kushtetutës, si pas të ashtë quaj të model kroat për vëmërë dëpëmënen, është seriosisht i zbatueshëm dhe i pranueshëm. Me këtë, Macedonia do të ndryshoj karakterin e saj multietnik në unitarë dhe Macedonia do tjetë shteti popullit Macedonas dhe shteti pakicave kombëtare që e tojnë këtu. Ajo së qaroj se si do të duke i kushtetuta e vendit pra preambula nëse do të merej parasysh preambula kroate. Republika Macedonia Republika e Macedonisë është temeluar si shtetë kombëtar i popullit Macedonas dhe shteti pjestarve të pakicave kombëtare, Shqiptar, Turq, Rom dhe Bosnjaket të tjerë, që janë shtetas të saj dhe u garantohen të drejtat komtare në përputhje me normat demokratike të organizatës së kombeve të bashkë. Ndërka që të zëdhën si lësë dhe mësë deputeti Darko Kajevski pyëtu rreth qëndrimit të partis për propozimin e Mitzkoskit, tha se vëmëro dhe Mitzkoski duhet të japim propozimet përmes grupeve punuese. Me filimin e procesit në kuvend, në të hapa debat publik përmes grupeve punuese ku Mitzkoski dhe vëmëro dhe pëmëne, në të japim propozimet e tyre Ky proces duhet të jetë gjithë përfshirës, transparent për të arritur tek propozimet dhe zgjidhet më të mira për ndryshimet në kushtetut për të vazhduar rrugën e europianit të vendit tonë. Ndryshimet kushtetuese duhet të ndodhin më së voni deri në nëntor, në të kundër të nësërish blokojt procesi eurointegrimeve.